Në gjithë dëshirat e një të ardhme që është akoma e gjatë për ty nga ana e karrierës, nëse futbolistët i varin këpucët në gozhd herët, ana tjetër e medaljes të punosh me ekipin drejtues si teknik, do të thotë që ka vite të gjata përpara. Në këto vite të gjata të shkon ndonjëherë mendje të lidhesh me kombëtarin shqiptare për të anës emocionale, po të punosh me të ngushësisht në këtë stat karrierës tënde. Edhe mbi gjitha ke pasur ndonjë ofertë përveç dëshirës mirë? Po, e kam pasur disa herë një herë, po problemi nuk është ajo. Problemi është, domethënë, për mua është kënaqësi dhe kënaqësi. Një ditë ta ato që pa unë kam bagazh në tim profesional ta t'ja japë në qiren ta vëjnë në ndimoni pak si fjallë, ta vëjnë në për të mirën e futbolit shqiptar, dhe da vëjnë të. Ta vëjnë në punë, që atë dhe t'ishtë një eksperiencë shumë madhë, ma jo vetëm e inje, po kam dhe shumë bashkë të akë një, që prej vitesh jetojnë, ndoshta nuk kanë atë vizibilitetin shikuesh mërin time si që kam unë, po që janë shumë lojtarë ose që kanë edhe role të tyre drejtuese që janë si trajner në botën e futbollit që unë ndjek dhe kam kontakte të vazhdueshme që mund të japin shumë kontribut të madh për futbollin shqiptar. Kurioze jam të di cila ka qenë për shumë ndeshja e fundit që ke parë e kombëtares në stadium. Ka qenë ndeshja me Francën në Tiranë, në stadiumin, në inaugurimin e stadiumit të ri.